Nevoja për më shumë të ardhura dhe domosdoshmëria për të shlyer stokun e detyrimeve të prapambetura ka bërë që bashkitë të japin më shumë vëmendje vjeljes së taksës mbi ndërtesat. Të dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave për periudhën 7 mujore janar korrik tregojnë se të ardhurat nga kjo taks kanë arritur nivelin rekord të 10 viteve të fundit, që nga viti 2014, duke u regjistruar në 5.1 miliard lekë apo 51 milion euro. Në raport me të njëjtën periudhë një viti më parë, të ardhurat janë rritur me 1.4 miliard lekë apo rreth 37.9% më shumë. Nga ana tjetër ka një kapërcim në raport me planin për këtë periudhë me 2 miliard lekë apo rritje me 66.7%. E thënë ndryshe, në 7 muaj është realizuar 89% e gjithë planit vjetor të mbledhjes së kësaj takse, ku në total parashikohet të arkëtohen 5.7 miliard lekë. Të ardhurat nga taksa mbi pasuritë e paluajtshme dhe transaksionet e kryera me to kanë ndjekur prirje rritëse ndër vite dhe duket se ky vit ka një vrull shumë më të lartë. Ndikim në këtë performancë ka pasur rritja e numrit të lejeve të ndërtimit të dhëna dhe sipërfaqeve ndërtimore, zhvillimi që ka marrë ky sektor kryesisht në zonat bregdetare si dhe rritja e numrit të transaksioneve. Peshën më të madhe në mbledhjen e kësaj takse ka Bashkia Tiranë, ndjekur nga bashkitë në zonat bregdetare dhe njësitë më dha. Rreth 5 vite nga reformimi i taksës së pronës, problematikat e lidhura me të drejtat e pronësisë dhe mungesën e regjistrave kadastral kanë penguar shfrytëzimin e plotë të potencialit të saj. Në 3 vitet e fundit, të ardhurat nga kjo taksë vlerësohen në mesatarisht 0.3% ndaj PPB-së nominale, raport ky ndjeshëm më i ulët krahasuar me mesatarën e vendeve të rajonit të Evropës Juglindore, prej rreth 0.6% të prodhimit të brendshëm bruto.